Të drejtat e qytetarëve në sistemin shëndetësor shkelen rregullisht në Shqipëri, megjithse numri i ankesave është zyrtarisht i vogël për shkak të mosbesimit dhe frikës. Komisioneri kundër diskriminimit Robert Gajda, drejtues i ri i këtij institucioni, thotë se ka zbuluar një alarmi i shkeljes ligjore dhe diskriminimesh së fundi në lidhje me banat e listës së rimbursimeve. Ai tha se ilaçet jetike me kosto të lartë duhet të garantohen nga shteti, sepse bëhet fjalë për sigurinë shëndetësore. Lista e banave të rimbursueshme sipas tij duhet të jetë sa më e gjatë dhe me bana sa më cilësore, me gjithë peshën që ato lëshojnë mbi buxhetin e shtetit. Zoti Gajda takoi për këtë shoqatat e pacientëve që ngritën probleme shqetësuese të mungesës së banave, sigurimin me vonesë të tyre apo heqjen e ilaçeve nga lista e rimbursimeve. Një nga problemet e mëdha është që disa barna nuk parashikohen fare në këtë listë, dhe një nga problemet e tjera është që parashikohen barna, sidomos që lidhen me smundje shumë të rënda siç u e përmendëm, por që janë barna të cilat në të vërtetë nuk i përgjigjen me cilësi dhe efektivitet shërimit smundjeve dhe këtyre personave. Kështu që edhe nga ky aspekt do duhet të kërkohej një parashikim i barnave, por edhe parashikim i barnave le të themi cilësore dhe efektive që ti përgjigjen sa më mirë nevojave të qytetarëve. Ilaçet kanë qenë të programuar më parë për të shërbyer të sëmurëve kronik, por tani ato nuk figurojnë më në listë. Zoti Gajda tha se ndryshimi i mjekimeve dhe barnave, zhvendësimi i ilaçeve të vjetra me të reja duhen konsultuar me urdhrin e farmacistit dhe me shoqatat e pacientëve. Por këtyre humbet të protestojnë vetëm pasi merren vendimet dhe problemi shfaqet në publik, ku kurrë nuk konsultohet askush gjatë procesit të përgatitjes së ndryshimeve. Bazuar në ankesat e qytetarëve, Komisioneri kundër diskriminimit përgatit rekomandime për institucionet dhe merr vendime për të ndëshkuar ato institucione që bëjnë diskriminim, duke bërë edhe avokatin nga ana tjetër dhe këshillimi ligjor të qytetarëve. Konsulencë po edhe kryerjen e hetimeve dhe inspektimeve direkte. Dhe një herë që mbledh gjithë informacion, komisioneri mund të dalë dhe me një vendim. Vendimi i cili mund të konstatojë diskriminim ose të mund të konstatojë mos diskriminim. Në rastet kur konstatohet diskriminim, vendoset edhe masa që duhet marrë organi për të ndrequr diskriminimin, dhe nëse organi nuk e ndërmerr këtë masë, atëherë komisioneri mund të shprehet edhe me gjop, pra mund të gjobisë si organi, si individin që mund të ketë penguar zbatimin e këtij vendimi. Numri i ankesave zyrtare të pacientëve është shumë i ulët, ndonse pakënaqësitë e qytetarëve ndaj sistemit shëndetësor janë të mëdha. Komisioneri kundër diskriminimit u ka bërë thirrje qytetarëve dhe organizatave jo qeveritare që të denoncojnë pa frikë dhe sa më shumë raste shkeljesh dhe diskriminimesh për persona dhe kategori individësh që janë në vështirësi. Diskriminimi është dukuri e përhapur në Shqipëri për motive të ndryshme, shëndetësore, arsimore apo gjinore, në grupime nga më të ndryshmet, qysh nga pakicat kombëtare dhe deri tek personat me aftësi të kufizuara. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.